Kryebashkiaku i zgjedhur i Marës Alfred Beleri ka lënë qelin në burgun e Fierit në orën 6:30 të mëngjesit të kësaj të hënë, pas lejes së marrë nga drejtoria e burgjeve për t'u nisur më pas drejt Parlamentit Evropian ku do të bëj betimin si eurodeputet. Ai është pritur nga një mjet me targa diplomatike greke dhe nga familjare mbështetës së tij, ndërsa ka falendëruar mediat greke për mbështetjen e dhënë, duke shtuar se të tjerat do t'i thotë në Athinë. Jam shumë i emocionuar dhe i lumtur. Faleminderit për mbështetjen. Të tjerat do t'i diskutojmë në Athinë. Pak pas mbërritjes në Rinas, Beleri foli edhe për mediat shqiptare, ku paralajmëroi se do të ndjekë të gjitha hallkat për të fituar pafajsinë e tij, ndërsa parashikoi një rikthim në normalitet. Ishte një vendim në kuadër të legjit dhe të logjikës. Dhe natyrshëm bim këtja pse kjo gjë ka që thjesht nuk u bë për të marrë mandatin e kryetarit të bashkisë. Po iki drejt Athinës, nesër do jemi në Strasburg për të marrë pjesë atje në mbledhjen e parë të parlamentit. Nesër atje ka vendime të rëndësishme dhe votime të rëndësishme. Besoj që këtë jetutje do i kthehemi normalitetit. Sigurisht që do i ankimojnë gjitha hallkat e drejtësisë shqiptare, dhe po nuk gjeta të drejtën edhe në Strasburg. Zërave se Beleri mund të mos kthehet më në qeli pas betimit në Strasburg, u ka kthyer përgjigje avokati i tij Andonis Netos në një telefonat për mediat greke. Nuk jam në dieni nëse pala shqiptare ka kërkuar garanci për kthimin e Fredi Belerit ose nëse janë dhënë garanci. E sigurt është se Fredi Beleri nuk ka asnjë arsye të mos kthehet pas lejes që i është dhënë. Fredi Beleri nuk është kriminal që kërkon të shmangë dënimit, por ne besojmë që ai dënim që i është dhënë përmes një procesi farsë nuk e stigmatizon figurën e tij. Përkundrazi, është një medaljon i artë në gjoksin e tij. Drejtoria e burgjeve ka kërkuar nga Beleri informacion të plotë duke përfshirë garancinë e udhëtimit, dorëzimin e biletës vajtje-ardhje, akomodimin dhe rregullimin e hotelit. Ai do të ketë kohë deri në orën 16:00 të 20 korrikut për të rikthyer për të vuajtur pjesën e mbetur të dënimit. Dhe nëse do të qëndroj më shumë se sa e lejon leja, për shkak të zhvillimeve atje, do të duhet të informoj zyrtarisht të gjitha institucionet përkatëse, përfshirë edhe autoritetet lokale në Bruxelles. Në javën e parë të qershorit, Beleri u zgjodh deputeti i Parlamentit Evropian me rreth 237.000 vota, duke i renditur i katërti në listën me 7 fitues që garuan në siglën e partisë në pushtet në Greqi, Demokracia e Re.